Po, një deklaratë e Vučić gjatë javës së kaluar për dërgimin e ushtrisë. Janë presione për t'i hedhur më shumë benzinë në zjarrit, zonja Maliqi, nga ana e Vučić? Kjo është pjesë e propagandës së Serbisë dhe pjesë e asaj që po thotë me i hudh pak benzinë zjarrit, sepse edhe Serbia din që nuk është shumë e lehtë me Sulmun Kforin. Domethënë se nëse ti ke Sulmun Kforin, ke një luftë me NATO-n. Ajo është e vetëdijshme kjo. Por ata kanë propagandën e kanë mjet fort dhe mjetin kryesor për popullatën e vet atje dhe për popullatën serbe që është që jeton në Kosovë, sepse nuk ka shanca që ushtria serbe të hyjë në territorin e Kosovës. Ndoshta keni pa që një grup bandash të tyre para 2-3 dite u mundun të kalojnë kufirin në Jarinja, por nuk ja rritën dot, sepse janë rregulla që nuk besoj që Serbia ka aq aftësi të thej ose të hyjë edhe një herë në një luftë me NATO-n, sepse një luftë e tillë ka pas në vitin 1999, kur është bombardu pikrisht nga kjo NATO, dhe nuk besoj që edhe një herë do të hyjë në luftë dhe nuk e merr këtë veprim. Kjo është pjesë e propagandës së tyre për popullin e vetë në Serbi.